ata gjithmonë e kanë bërë luftën për fëmijën. Kjo është edhe një mesazh i nënave që nuk duhet dorëzohemi, domethënë gjithmonë neve një jetë me mamën e fëmijës. Nuk është vetëm tash, më duket se gjithmonë gjitha kohat që kanë kaluar, nëna është ajo që fëmijën i përkra, i marr në krah, i marr në gji, lufton për ta derisa të rgjat. Dhe një gjithë të tjilë, sigurisht të keni bërë dhe vazhdojnë i të abonit. Mundohem të abaj, mundohem ato mundësit e mija sa kam, sfidat e mija të shëndetit që i kam, që luftoj ende, edhe shpresoj që do të luftoj deri në fond. Diagnostikimi me kancer ishte një periudhë tjetër jo e letë në jetën tënde. Sigurisht vazhdojnë edhe më tutje trajtimin dhe sigurisht... Vazhdoni të jeni e fort për vetëm, për fëmit, për bashkëshortin, për të afërmit. Adelina, me momentin... Kur ishte periuda kur ju e morët lajmin? Që... Periuda kur ne ka marrë lajmin ka qenë 2019. Edhe vetëm kam shku si normal një vedisim i femnës tonë që duhet me qene vedishme që duhet bëhen mamografite, duhet bëhet ultrazëri gjive. Nuk e kam pritë. Kam qenë në regullë gjithmonë. Po me momentin kur aty për aty doktoresha thotë nuk është diçka e mirë. Edhe është një e mirë ta që të rëgohet drejt për drejt, nuk mbyllet. Duhet me e përbalu ato, pa marë parasysh se si ndihesh. Nuk kanë qenë momentet leta. E di që më ka thonë, kjo është kancer. Edhe moment ka thonë, nuk është i mirë. Aty kom humbë, edhe me momenti kom thonë, edhe me këta dhe sfidohëm njëtë. Ka thomë, sincerisht. Kom dalë në dosha nga ordinansa, kom me ndu të bëj ma të keqen. Prapë fëmijë më kanë nalë. Prapë, do më thonë, lufta e fëmijëve. Kur thoni kom me ndu të bëj ma të keqen, ku i të referuheni? Vetës që kom referu, po kom luftu edhe në fund, e kom duaj e vetën, do më thonë, jeta është ma e mirë. Së kretë në këtë botë. Jeta është shumë e ambël, shumë e mirë. Në ato momente kom mendu që është e zezë, do më thonë, e bardha dhe e zezë. Po e largova të zezë, e mendova të bardhen, e mendova jetën, e ambël, natyren, gjelbrimin, notimin në ujë. Këto janë gjithat përjetuarat të cilat ndoshta jam sëdit në për rrugët e qytetit. Në ato momentet pështira, edhe në fund, kam thënë drejten, e kam gjetë vetën në pen. Ajo shumë ka qetsu shpirtnisht, edhe kam përjetu tani një qetsi shpirtnore. Edhe prapë të thamë, shtetja ime është familja. Familja, sidomos... I tregut fëmive, i tregut bashkëshortit me njerë? Adelina, kjo është shumë interesant. Unë gjithmonë e kam mbyllë këta, po është kjo teknologjia që ka rritë rinia tash, njofin gjithë shka. Këtë ti mundu është ta mbëllësh në vete. Unë e hyra dhe... Se si të me vendose mësme të regua? Jo, vetëm shukur, ta thamë kështo sinqeresht. Hyra më rënda dhe naltë në një sirtare, lash diagnozin që mu doktoresha kishtë e shkru, po si unë këtë smi unë e madhe kam shumë të zgjutë. Kam hy me shokun ai të mundu me më qetsu, unë e mështu më shohin thmit, se nuk jam në gjendje të mirë, a e ka marë momente dhe ka këqyrë diagnozën. Ajo ka qenë ma herona njëtë. Kronë e thmistim, i kom thonë, nana, kom e jetu. Dhe të thmive ju premtove, a? Premtove. Edhe s'ka pas rrugdalje tjetër? S'ka pas. Rrugdalja është vetëm duhet fëmin me i majtë deri sa të kemi jetë. Ata është burimi jetësor. Ato është gjithë shka një jetë. Ta thëmë drejtë. Kretë nanat janë, nuk thëmë që kjo nanë kështu, nuk ka nanë të keqe. Gjitha nanat janë të njejta. Njejta, po dikusha dashurin dështë e shprej ma tepër. Po une, më thëmë drejtën, me thëmi jam shumë e lirën e sidomos me djallin e ma. Gëzohem shumë që e shprejhë dashninë dhe nuk e mbojnë brenda vetës. Jo, nuk e mbojnë. Kjo më ka mbojnë të njëtë. Por janë edhe fjallet që fëmijët i mbojnë shumë të lidhur për prindrit. Më ka mbojnë kjo njëtë, fëmijët,
po më ka majt njët vllaznit edhe motrat shumë. Ata janë gjysma zemrës. Fëmijët janë maja zemrës. Dhe më thanë të therët, një maja zemrës është e rranë. Familja i falënderojmë shumë, kam pas për krajin shumë të madhe, i falënderojmë shoqërisë, aty ku punoj, jam e lumtur, jam se kam gjetë vetveten që ta harroj të keqen. Dhe në fakt që është vërteta ju gjitha vuajtjet, gjitha sfidat që i keni përjetuar në jetë, vështirësitë e ndryshme, përjetimet, i keni përmbledh mes dy botëve. Në librin tuaj të parë, i cili është me poezi dhe cilin kanë rastin me lexu gjithë njerëzit cilët ndoshta kalojnë nëpër sfida të ndryshme. Si vendoset që ju t'i përmbledhni gjitha në një libër dhe realisht historia juaj jetësore të jetë e hapur për të gjithë? Po, Adelina, janë disa poezi dhe vetë data e shënume. Janë disa gjana, për shembull, që janë momentale, ka momente që nuk e kemi gjetë vetë vetën, edhe unë e kam gjetë ta shkruaj në letër të bardhë. Po, s'ka mënduar asnjëherë ta botoj, gjithmonë kam thënë letë jetë si një ditar jetë, ta thëmë kështu drejten. Mi po më dukë se ma te për i gjesha vetë vetën e poezi të shkruara. Mendojsha se ditar jetës do t'jetë i mbyllën. Ajo nështë ta vetëm kur sa kam jetë, ajo ledzot, vetëm e mbajnë si kujtim. Libri nështë ta do t'ledzot, edhe është një liber më duket mu që ka një domethënjet madhe. është një luft titanike e nanës. Një luft që edhe nana Tereze thot fjallët janë shumë të shkurta, po përjetimet janë shumë të e këtu e kam bërë një përmbledhje të vogël, një poezi, disa poezi, nështë ta nuk janë gjitha, se do të vazhdoj prapë, po në këtu e kam gjithë. Kur fillove me i shkrujt përjetimet e tua në letër të bardhë? Do shta dhe ma herët, se sa dja.